Ishte ditëlindja e Leonit dhe ai mori një motocikletë për dhuratë, të cilën e ndërronte me vite me radhë. Mëngjesin tjetër, ai iku në universitet me motocikletën e tij dhe e la atë në parking. Gjatë pushimit, ai vendosi që ta kontrollonte motocikletën. Por dikush i kishte thyer pasqyrat. Roja i tha Leonit që tre studentë të tjerë ishin larguar nga universiteti atë ditë. Studentët ishin dy shokët e tij më të mirë, Semi dhe Leni, si dhe ishe dashura e ti, Lulja. Semi tha që ai dhe Leni kishin shkuar te mensa universitetit për të blerë disa sanduiç. Ai mendoi që motocikleta mund të ishe dëmtuar nga Lulja për hakmarrje. Por Lulja tha që ëma e saj e kishte vizituar atë dhe ato kaluan 2 orë së bashku. Kush po gënjen? Semi ka një çantë të shkruajtur Food Delivery, që do të thotë që të dy djemt e kishin porositur dhe jo blerë tek mensa, siç pretenduan djemt. Pastaj, ata u përpoqën që t'ja hidhnin fajin lules. Detektivi Bob po ndiqte një kriminal të rrezikshëm. Pa pritur, kriminali u fut në një spital. Fatmirësisht, detektivi arriti ta gjente se ku kishte shkuar i dyshuari nga gjurmët që kishte lënë prej shiut. Detektivi ndoqi gjurmat dhe hyri në një dhomë. Ai pa tre të shtruar aty. Të tre ishin të mbuluar me fashën nga kokat e këmbët. Por njëri prej tyre nuk ishte pacient i vërtet. Kush? Ai në mes nuk është pacient i vërtet. Ai nuk ishte një tabel mjekësore te krevati i tij. Pronari i një kompanie të madhe thirri policen. Ai ishte i sigurt që Victoria, një nga punonjësit e tij, kishte vjedhur një kartë memorie me shumë informacione të rëndësishme brenda. Policia arriti tek shtëpia e Victorias, por ajo nuk pranoi t'i fuste brenda pasi policët nuk kishin një mandat autorizimi për të hyrë brenda. Kështu që ata u larguan për të marrë një. Por, në momentin kur ata u kthyen mbrapsht, ajo ishte bërë gati për t'u larguar nga aty. Policia e ndaloi atë. Nga kërkimi që i bën asaj dhe makinës së saj, ata nuk gjetën gjë. Por, teksa ato do e linin çështjen me aq, njëri prej policëve i shkoi në mendje ku e fshitë Victoria të kartën e memorjes. A mund ta gjeni dhe ju? Kur policia erdhi fillimisht tek shtëpia e Victorias, ata panë që ajo i kishte flokët e lëshuar. Kurse tani, ajo i kishte flokët e kapura. Pra, karta e memorjes ishte tek flokët e saj. Michael i po shkonte në shtëpi pas një stërviti në palestër, kur gjithçka ju errësua. Kur ai erdhi në vete, ai pa që ishte një dhomë të kyçur. Gjitur me derën ishte një kompjuter. Tek ekrani ishte një gjagjes dhe ati do i duhej të shkruante përgjigjen e sakt në mënyrë që dera të hapi. Gjagjeza ishte si më poshtë. Mund të bësh dy njerëz, vetëm nga një njeri. Çfarë është ajo? Pasi Michael i shkroi fjalën në kompjuter, dera u hap dhe mundi të dilte prej aty. Cila është përgjigja? Është një pasqyrë. Një djalë me një biçikletë i mori çantën Sarës, ku ajo kishte dokumenta shumë të rëndësishme aty. E vetmja mënyrë që vajza ta ndiqte djalin ishte të merrte makinën e dikujt dhe ta ndiqte ata. Ishin tre makina të parkuara aty pranë. Cilën makinë mund të marrë ajo? Një burrë është tashmë brenda makinës së parë. Nëse ajo merr makinën e kuqe, kamera e sigurisë do ta kapi atë, kështu që mundësia e saj është të marrë makinën kafe. Lola dhe vëllai i saj më i vogël Samueli
ishin duke mbledhur këpudha në pyll. Teksa ato po i thoni njëri tjetrit se kush kishte mbledhur më shumë, Samueli mërzitet dhe largohet prej aty. Mbas disa çastësh, Lola fillon ta kërkoj, se ishte shqetësuar për të. Gjatë kërkimit, ajo doli në afërsi të një lumi, një burri ishte ulur aty pranë. Lola e pyeti, a keni parë një derë loshtëri të kalon të këtej? Burri u përgjigj, po, a i mori atë varkën e vogël dhe kaloi nga ana tjetër e lumit. Por Lola nuk e besoi burrin. Pse? Varka me të vërtet është nga ana tjetër, por lopatat e varkës nuk ishin nga ana tjetër bashkë me të. Kështu që si mund ta kalonte lumin djali pa atë?